Të gjithë e keni ndjekur dikur njerëz dhe fate, nuk e di, varet pastaj edhe nga mosha. Unë personalisht kam qenë vogël, ben, kam qenë diku 8-9 vjeç. Por, mbaj mend, nuk kam shpëtuar nga dëshira shumë e madhe që të gjithë të ishin përpara televizorit dhe për të parë historinë, sigurisht që ajo dhe është transmetuar her pas here dhe e kemi parë edhe ripar. Ka qenë besoj një periudhë e artë dhe më duket sikur Flori ty të ka mbetur gjithmonë pjesë e jotja. Mbetet her pas here, është bukur të mbetesh një herë sepse të identifikohesh me një personazh. Do të thotë që personazhi është bërë shumë i dashur për publikun. Dhe kjo është më e bukur. Por, kuptohet në profesionin ton, neve vetë mund të na pëlqejnë shumë gjëra në teatr, mund të na pëlqejnë gjëra në personazhe të tjera, role të tjera, por varet se ku ngjit publiku dhe çfarë ka dëshirë publiku dhe çfarë dëshiron publiku. Shumë njerëz dhe fate mendon, vetëm sepse përkonte me realitetin. Ndi gjitha njëherë ishte një histori aq reale, sa që njerëzit e gjenin veten brenda saj. Çdo kush e gjente veten brenda saj. Të rinjt që ishin meshkuj e gjenin veten brenda saj në pamundësinë e tyre për të çarë një jetë. Familjarët që e gjenin veten brenda asaj amullisë të çuditshme familjare që ndodh në Shqipëri dhe sot e kësaj dite dhe neve nuk duam ta tregojmë. Dhe ai film ishte në një mërloj mënyrë edhe një pasqyr e pastër e realitetit, pasqyr e thënë troç e asaj që ndodhte në Shqipëri dhe e gjithë viteve cilat shqiptarët ndjeshin në një mënyrë apo në një tjetër keq apo mirë në këtë aspekt. E treta pastaj ishte edhe fakti që kishte edhe një lloj pati edhe një lloj ndikimi në atë që u quajt u tha telenovel, ajo ishte faktikisht serial. Dhe mënyra se si u luajt, mënyra familjare, mënyra se si u komportuan aktorët, mënyra se si kërkoi regjizori komportimin etj., ishte një mënyrë, një qasje e re kashi të luajturit në film. Pavarësisht se teknikisht filmi linte për dëshiruar, por në kuptimin nuk është më, një rik të pjesë. Më të ngushtë të fjalës, në atë kuptimin aktoresk, në kuptimin regjizorial, në kuptimin... A ishte një film që ngjante shumë realitetin. Është fondosht edhe fakti që u dashuruar shumë. E donin dhe e duan. Po. Aq shumë sa unë kujtoj para pak kohë është kur ti vendoset të nisje tentativën për të sjell njerëz dhe fate, pati goxha ndikim edhe në rrjetet sociale, të gjithë ishin shumë pozitiv për ta parë njerëz dhe fate. Ti dëshiroje që të bëje serial përsëri pra vazhdim apo ishte film? U aprovua faktikisht një 10 serish me një minimum të mundshëm të fondeve nga televizioni shqiptar, nga Këshilli drejtues dhe bordi i artistik i filmit. Bordi artistik me një fond të pavarur. Në momentin që po shkrueshin letrat dhe po nënshkruhej kontrata, iku drejtori që ishte në atë kohë, Kelioti, dhe erdhi një personazh tjetër. Personazhi tjetër gjithashtu iku për 2 javë dhe erdhi personazhi që iku para ca kohësh. Ai personazhi që iku para ca kohësh nuk dëshironte që televizioni shqiptar kam përshtypjen unë. Kam përshtypjen unë se s'ka mundësi tjetër, nuk ka. Nuk dëshironte që televizioni shqiptar të ishte autori i asaj filizit që i kishte bërë dhe ati filizit që i kishte kthyer gjithë spektatorin dhe telespektatorin televizionin shqiptar. Nuk donte për motivet e veta, nuk e di pse. Unë për të nuk futem dot mendjen e njeriu si puna aty ajsh mbrapsht. Dhe anulloi gjithë fondet. Dhe këto fonde të pavarura nuk mund të shkojnë askund tjetër. Kështu që të gjithë fondet në Shqipëri ndodh ajo teoria penalti është e imi, do ta gjuaj unë dhe drejtori është ai që është dhe do ta gjuaj ai. Patjetër. Kështu që nuk u hodh firma që nuk u hodh firma kur, nuk u hodh firma kur, vetëm gënjehej gjithkohon, nuk e di pse gënjente. Se kuptoj se njeriu thot ose po ose jo dhe s'ka pse diskuton, sepse ajo nuk ishte një gjë që mi dhanë mua, apo ja dhanë dikuj tjetër ato. Jo, ishte një produkt që... Ishte një produkt që e donte publiku, e donte televizionin shqiptar, do mos doshmërisht, që të kthente edhe një herë tjetër fytyrën e televizionin shqiptar, vërtet. Edhe ishte shumë interesante të shikim një produkt. Pikërisht, me gjithë ato aji nuk e bëri, dhe unë paka shumë
More forcat, lodhe forcat e tua? Me ato miqtë e mi, me dëshirat e mia, me kokforcinë time, me dëshirën për të bërë diçka të bukur, me ndihmën e vlezërve Papa Dimitri dhe të gjithë produksionit Papa Dimitri, me ndihmën e miqve të mi, shokëve të mi, sepse në një lloj mënyre është ndihmë edhe kjo, që t'i japin qoftë edhe dashuria për të bërë diçka me mundësit që kam dhe me mundësit që kemi, bëri që të sjellim në jetë dhe në 1 nëntor të jemi në premierën e filmit në tek që të udhë Millennium.